Ju përshëndetje tonëve që nga zemra ju përshëndeti, jam në autoban. Jam tu shku që të një farë veni si park, si diçka veç mu shëtit, mu qetësu pak. Kjo është e vërteta. Ndërprehet një TikToku për krejt, 2-3 ditë nuk do të hi live. Nashta edhe ma shumë, po për ja 2-3 ditë garanti. Inshallah bën Zoti mirë, unë nuk jem një gjendje të mirë më për TikTok dhe për ata duhet me ndërpre rreptësisht TikTokun. Për me mujtë marrë vete. S'po ma bon më kryt nervat më kanë shumë. Dhe kam problem ven që i në TikTok. E vetë një mënyrë që më qetësu, duhet më largu për TikTok dhe për kjo është e vërteta edhe për ata do të ndërprej. Me zë nuk shtyhet, shtyhet me zë për pesheni vetë që po ndodhe edhe për ata s'kemi që me bo. S'ti jap Zoti të ne.